Mamavei chuhet toka, kumakaran koka, kukam dasher mam eat, kumenye de guri ithat. Kuyam ritur metherime, kukam folur juhentime, kukam fisse, kukam far, kukam cheshur, kukam char, kuroi magas e mespres, kukam deshir te vedes. Për mbiza që lëshën bilbyli, zju hashqipe shungullon, për mbijer që jep zëmbyli, pada zemrën mangushlon. Sa të dua o Shqipëri, sa me malëndje e sa të shirë, për ty gaz e dashëri, mu në zemrë më në kam birë. Gjuha jonë sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjërë, sa e letë, sa e lirë, sa e bukurë. Sai, Blake.